Konferenca e shtatkombëtare të drejtës për informim bëri së bashku autoritetet publike, partnerët europian dhe shoqërinë civile për të diskutuar mbi bilancin vjetor e për problemet që kërkojnë adresim. Kryeministri Edi Rama u ndal në progresin që ka bërë vendi ynë sa i përket transparencës në raport me publikun. Në vlerësimin e Sigmës gjykon performancën e institucioneve shqiptare, Shqipëria ka një arkitekturë funksionale dhe të qëndrueshme për transparencën. Një kritik, kryeministri e kishte ndaj komisionerit për të drejtën e informimit për mungesën e sanksioneve ndaj autoriteteve të larta. Sipas Ramës, një pjesë e madhe e problematikave që lidhen me informimin kanë ardhur si shkak i përtatësisë burokratike, ndaj kërkoi që sanksionet të zbatohen edhe ndaj ministrave. Ligji është shumë i qartë. 10 ditë është koha për të përgjigjur. Ditën e 11 nëse nuk ka përgjigje, ka sanksion. Duhet sanksionohen ministrat, duhet sanksionohen sekretarët e përgjithshëm në ditën e 11. Sot kemi një informacion që kur më parë nuk ka qenë i disponueshëm. Por a është i mjaftueshëm? Në një kohë të caktuar mund të ishte i mjaftueshëm. Do të thoya diçka për sanksionin? Unë nuk besoj tek sanksionet. Nuk besoj se është instrumenti më i vlefshëm për korrigjimin. Natyrisht që besoj ka ardhur koha, jo se unë kam marrë urdhër nga kryeministri, por besoj që ka ardhur koha që patjetër të aplikohen edhe sanksionet. Por që ju referuam gotës, i bie që unë të jem tabakaja që mban gotën dhe ju garantoj patjetër që nuk do më dridhen duart për ta derdhur ujin që është në të dhe aq më pak të thyet gota. Nuk e di për çfarë arsye më provokon tani, po unë besoj që sanksionet janë aty për të zbatuar, për të aplikuar. Unë besoj ka sanksionet për të vërtetës. Natyrisht ti je më i butë se unë si nga lumi Florës, unë jam nga zona më problematike. Por besoj te sanksionet sepse në fund të ditës nuk janë aty kot. Rama foli edhe për hapat e ndërmarra për të dekriminalizuar shpifjen për gazetarët. Nuk është se ka pasur ndonjë gazetar të goditur penalisht nga paditë e qeverisë në gjithë këto vite. Gjithsesi, ne do ta bëjmë edhe këtë hap tjetër që shkon në drejtim të relaksimit më të tejshëm të situatës së gazetarëve në tërësi. Sa kaq, ambasadori i prezencës së OSBE-s në Shqipëri, Michel Taran, vlerësoi miratimin e ligjit për mbrojtjen e të dhënave vitin e kaluar, duke theksuar se legjislacioni është i harmonizuar me rregulloren e Bashkimit Evropian.